мал. Зимний лед на сыр, кой диме, зе войт епернен локен диме. Пыр зе он че мариди, пыр нанен че малинди, нен лукја тани ме шплакур, ndoshta është vërbuar duke qajtë dhe duke u lutur për mua të kthehem një ditë, të kthehem aty ku përshëndetëm, aty ku përqafuam, aty ku mi the dhe fjalët, bir të lutem birim me mua. Mos më le vetëm, nuk mund të qëndroj vetëm, mos të të mashroj pasuria, dhe mos të të mashroj rrugët e paksin bir, të lutem ri me mua, nën lukja ka nevojën tënde, nuk dua që të ikësh, nuk dua që të më lësh vetëm, se qka do të bëj unë pa ty. Si të gjova fjallët e në lukës, tani e hotuar, e humbur, i pratisur me madhë dhe me lotë në si qdo nat, i mbilur në këtë dhëmë, ndoshta e vockët për mua, por ndoshta këto rukë janë të gjata, të pak thjeshme, rrugët e malkora të këti gurbeti. A thua, do të vinë një ditë që të përgjavoj në lukën time, të potje dhe tokën. A thua, do të vinë një ditë që të përgjavoj ma ti ku përgjavoj me në lukën time. Ndo është taj gjallë jo, do të kthehem ndoshta i vdekur, do të kthehem ndoshta në një kufom të mbuluar, i mbuluar, i verbuar, i raskapitur nga mali që kam pas për atheun dhe në në loken time. O Zot, tani dua të kthehem, tani jam i vdekur, dua të kthehem në loke, je plakur në lokja ime, e di që je lodhur, por tani nduro, bëu e fort në loke, dhe afrohu tani këtu, afrohu dhe hape këtë kufon, këtë argivoli që se ke pritur të kthehem unë një dit, ndoshta më ke pritur kthehemi gjall, dhe ndoshta më ke pritur të më puthi sërish në ball, por në loke afrohu tani këtu, më përkdhel pak, më sufrigo, e shikon në loke se që kam bëri ki gurbeti zi, e shikon si m'jam vërbuar si tani në loke, të lutem në loke, më sjell dritën të asho, se si është dhe si të marim vëri që të më mbulosh ti me dhe. Mos dër lotë në loke, krenohu, krenohu në loke që ke pritur gjalli të kthehet me viteve me mos. Për ndoshta më ke pritur të kthehemi gjallë, dhe ndoshta më ke pritur të më buthë sërish në balë, por buthëm tani, buthëm tani në loke, dhe dua që me duar dua trupin tim më hedhish në këtë varë, dhe të shohës sa bukur pëmrin, të lutem në loke, hudh mbiftirën pak dhe, dhe thuaj, mirëse dhe o birë, t'ka pritur në lukja me vite dhe me motë.